16 parti politike dhe një kandidat i pavarur u regjistruan sot nga KQZ si subjekte garuese për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit, edhe pse partitë kryesore ka nisur veprimtaritë parazgjedhore, mbetet për të parë përmbajtja e listave me emrat e kandidatëve. Afati i fundit i dorëzimit këtyre emrave në KQZ është 8 marsi ose 50 ditë përpara ditës së zgjedhjeve. Sipas kodit të ri zgjedhor, KQZ ruan të drejtën që të kthejë prapa listat nëse ato nuk plotësojnë kuotat gjinore, 1/3 e parashikuar nga ligji. Për veprimtarët e shoqërisë civile, si drejtuesi i rritit për barazinë në vendimarrje Lira Çepani, ky është një çast i mirë për të tërhequr vëmendje partive që të plotësojnë detyrimet më grave dhe të krijojnë atyre hapësirat e premtuara në vendimarrje. Këto zgjedhje fakt janë zgjedhje pak më specifike se sa zgjedhjet e kaluara, duke qenë se në një farë mënyrë sistemi është ndryshuar, ka shumë paqartësi në mënyrën se si do të funksionojë, ka shumë paqartësi në mënyrën se si do të numërohen vota, do të funksionojë pjesa e kandidatit preferuar e listës të shuqyrat për të hapur. Kështu që edhe gratë kanë po të njëjtat problematika për sa i përket kësaj paqartësie. Përmirësime legjislative ka, por presim të shohim se si ato do të zbatohen në realitet nga partitë politike. Si vjet është futur mekanizmi që në 3 kandidat një duhet të jetë grua dhe është hequr gjobitja e partive që nuk përmbushin këtë kuotë, por është shtuar e drejta e KQZ-s për të refuzuar listat partiake që nuk përmbushin këtë detyrim. Gerta Meta, drejtuese e Shoqatës për Kulturë Demokratike, thotë se si vjet kandidatet gra sërish nuk kanë hapësirat e duhura politike dhe rrezikojnë që sërish të përdoren si një formalitet pranë leadershipit burra në shumicën ndërmuese, ndërsa pritet që kandidatet gra duhet të jenë edhe më të shumta në numër, edhe më cilësore sa i takon përgatitjes akademike. Po shikojmë që asnjë grua kandidate nuk e ka ato hapësirën e duhur, sikur edhe vetë ta marrë një lloj iniciative. Gjithmonë themi që ka një lloj barazie në jetën politike, qoftë përfaqësimit gjinor, ka një lloj kompeticioni midis si thua targeteve maskullore dhe femërore, por çështja është që edhe cilësia e këtyre kandidateve duhet të jetë shumë herë më i madh dhe shumë herë më cilësor dhe shumë herë më pozitiv, kështu që do të ketë një lloj kompeticioni në lidhje me mënyrën se si do të përfaqësohen këto kandidate. Veprimtarët e shoqërisë civile kërkojnë nga partitë që t'u besojnë më shumë grave për sa kohë që thonë se gratë janë më të frytshme në punë dhe më të ndeshme në detyrat që marrin përsipër. Rasti më i mirë do të ishte që qytetarët dhe anëtarët e partive t'u japin si vjet masivisht kandidateve gra votën e tyre preferenciale. Por aspekti më i paqartë në këtë zgjedhje mbetet se si do të përdoren nga partitë lista pjesërisht e hapur kandidatëve dhe nëse kjo do t'i ndihmoj apo do t'i dëmtoj gratë kandidate. Për Zërin Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.